penalizove pak nga jo marveshja e 17-18 majt, po? Pyrje e bukur, nuk e prisja që do ta filloje kështu me mua veçanërisht në aspektin. Janë sa teknika, janë sa teknika të gazetarisë që. Okej, edhe na, edhe na. Nuk duhet ti shfrytëzoj her pas here. Jo, mirë e bëre. Në dorëçën time, un e them që nga ndonjëherë njeriu duhet të cedoj pak në atë tendencën ose në udhëtimin e tij të karrierës për arsye, për qëllime më të mëdha sa kariera e tij e vogël apo interesat e tij të vogla personale. Kështu që në këtë aspekt, them, pa rënë ato klishet tipike që fitoja dheu, me afton që zgjedhjet e lira, natyrisht që kariera ime mori një lloj sënimi, të themi, por unë jam fare i ri në këtë pikë, kështu që nuk kam ndonjë shqetësim. Okay. Nga ana tjetër, pati produkte pozitive, kështu që... Procesi u përmirësua, përfitoi nga marrëveshja, nga fryma, nga klima, apo u penalizua gjithashtu? Në gjykimin tim, absolutisht po. Pra të gjithë, jemi koshien. Ky absolutizimi? Jo, e them, e theksova. Në gjykimin tuaj, po. Si përdora tonin, ishte tillë që unë besoj se të gjithë këtu jemi, po dhe përtej, qytetarët janë dakord që marrëveshja politike solli një fushat shumë të qetë, besoj edhe më pak të kushtueshme se sa të gjitha fushatat e tjera, relativisht rezultati është i pak kontestuar nga pothuajse të gjithë aktorët kryesor, që kjo nuk ka ndodhur. Ne kujtojmë që në prag të shpalljes së rezultateve, para prake, të gjitha palët dilnin dhe thoshin ne fituam. Po, kjo nuk ndodhi. Përveç teknikave për të motivuar numërusit, po këtë radhë as kjo nuk ndodhi. Okay.